Ky është Bashkim Sulo nga Shkodra, i cili ishte pjestari ushtrisë shlirimtare të Kosovës. A i shdo ditë nga orët e ashme të mëngjesit, deri në orët e vonat të mbrëmjes, del me bicikletën e ti për të mbledhur kanaqe. Kjo është puna e ti e vetme që e bëm për shkak që bashkimi nuk gëzon as një pension nga shteti Kosovës. Si në ditë të ftohta, si në mot me shi, ati duhet që tër ditën të mbledh kanaqe alumini për t'imbuluar nevojat e përditshme familjare. Kjo është mjeti jem që punoj e jetoj veti tetin mëre, me 6 fëmijë sa grima, me këtë mjet mbledh kanaqe gjatë rrugës kudo. E kjo është mjeti që hapu për edhe. Kjo është gjoja jeme. Këta janë sene që mbjeli une. Me i ta jetoj, me i ta habuk, 8 vetë bashkë, me këta material. Bashkimi i tashë 22 vite, jeton në kushtet të vështira ekonomike. Ai me bashkëshortën dhe 6 fëmijet e kanë të pamundur të jetojnë në këto kushte kaq të rënda. Ku ka dit që bukën e gojes me latë e lagun, e natën besin pa gjom nga frika që do të rënohet shtëpia. Për t'i dalë në ndihmë bashkimit ishin lajmëruar shumë donator, e gjithë kjo nga një telefonat që bashkimi e kështë bënë në programin e mëngjesit në Radio Televizionin Fontana. Pas mbledhjes së ndihmave për bashkimin, disa nga donatorët morën rrugën për në Shkodër, për t'ja dërguar ndihmat dhe për të parë vendin se ku jeton ish pjesari UÇK-s. Bashkimin e gëzoi shumë kjo vizit dhe a i tregoj për kontributin e dhënë në luft dhe sakrificin e ti që ka bërë për të ardhur vullnetarisht për të marë pjesë në luftën në Kosovë. Jam Bashkim Sula, jetoj në Malcitë Molle, le rrit një katon tjetër kam le jam rritë në fshatin Bardhoj të Shkodrës, edhe sot jetoj në Malcitë Molle me 6 fëmijë. Datinja jam është me 21 shkurt, 72-shit, me 1972, lejnë Shkodër. Vujtjet e mi janë që është 13 vjeç, kam vujt. Kur jam kanë 27 vjeç, i kam po shqiptarë tonë, Kosovës të ardhën për Kosovët, i kam po tonë të raskapitun, edhe të marrum për asaj lufte, e vendosa më shku me marrë pjesë vullnetarë vetë, personalisht mora pjesë vullnetarë vetë, kam shkuën në Kukës, makina dhe në Kukës, për i Shkodë dhe në Kukës, kam shku makina si kam mujtë me shkuën, atje a kenë një batalion partizan që ju mlilshin partizan mu shperdojnë për e fjallu shtarët të qykës, ju mlilshin për mu shperdojnë për pika, edhe mu më karo leturia me shkuën në Mitrovicë, kena shku 6 vetë, a kenë një komandant, një Bahir Kajtazi, mosu Gabosha, a kenë me do njerës dhe vetë, edhe a i në ka shushnue. Deri që kena shkuen në Mitrovicë, batalionën kena shetit, deri që kam shkuen në bazë. Në alon urdhni për me shku në Kosovë, se një sërb, një plak sërb, la urdhën se do të bëhet një masakër te për e molle e shqiptarëve që jetoshin në Kosovë. Ne në Allah urdhën me u dalë për mrapa ushtri serbe, për me dalë ushtria jonë për pora, me u dalë balë për balë. Na ishim për me u dalë për mrapa. Por na kena ra një prit, shumë prit e rezikshme. Atë mi janë damtu shumë njerës. Edhe u damtu allë vetë, u plagos allë vetë. U jam plagos në Brëbënic. Aty kam horë plumat, kam pas një djallë nanet që unë e falenderoj, nuk e di ashtë i gjallë. Atë djallë nanet e që ushin tonë ushtëria që ushin prekaz, a i djalli, i nanës. Gjithmonë ushtarë prekazi e kanë thirë. Edhe i tështë jam t'i full mu, më bom ishi coba.
vetë nuk e di atë dënë Zotë i morë Allah me kënë gjalla ideal nënet. Ajë tënë nësënët e mija e din. Ajë më ka bajtë në kra. Trupi ti a kënë i lomë në gjakë për i metë. Edhe më falë një parë Zotën për emocione, dhe se kam shumë emocione. Edhe ajë më ka qunë në spital. Tjetër ma nuk di kur isën tjetër, vese di se më kanë qunë në spital, edhe më kanë transferu e më kanë qunë në Shqipni. Vesh kërë kam pa vetin në Shqipni, tjetër zgjidhe e nuk di. Faliminarës për jush që keni ardhë, ma keni hapë dherën. U falenderoj gjithve, Zotë i Allah për e qëtë, faliminarës të tanëve. Respekt ku dhe që jeni. I falenderoj gjithë shqiptarët, anë e mon botet ku dhe që janë. I falenderoj gjithë Kosovartë ku dhe që janë që kanë vu dorë për mu. Zotë i ështëtë u bereqetin. O Allah, Zotë i ështëtë u bereqetin. Këta ditë malë në ushme të Ramazanit. Zotë i ështëtë u bleft. Faliminarës për jush. Plumin kam nërhy në spitalin Amerikan Prishtin. Edhe më kanë thonë, djali nëndës, na mund të hekum por t'i metë në kulicë për ton jetën. E une nuk kam levërti me hekat plumë, nuk kam rët levërti jetë me hekat plumë, për arsynë se unë kam 6.000 sa grima, këta dojnë me hangër, une s'kam rët tarë unë. Me 50 euro njëmë sociale, unë nuk e di si jetaj. Unë mos me dalë me mlelë kanoqe, une desë unit. E jeta jemë ashtë vetëm me mlelë kanoqe. Kjo është jeta jemë, punë të ranë unë nuk mundë me ba. Ose me gjithë në i venërojë e të kunë. Tjetër punë, si jam i Zoti. Jo se nuk du, jo se nuk kam fuqi. Po se më leje në kamo. Kjo është kërësorja. Faliminarës për i tonë shqiptarë, vëhën e monë botët, mu i falenderoj gjithë, pa masë, pa prejashtim. Faliminarës për i tonë i respektoj, të ja fillu dhej në Amerikë, e të i marru nuk e di se ku me ta spjeguhe. I falenderoj gjithë ku do që janë. Faliminarës për kontributit që kanë manë. Zotë jo shpërbleft. Mëstishin ata, unë nuk jam në këtë mrekulli që jam. I falenderoj të gjithë. Faliminarës shumë. A i cili është doherë një smëtari aksioneve humanitare, është Avdolla Shatri, njëri me zemër aq të madhe që nuk la familje pandimuar dhe bashkë me donatorë të tjerë ishin në vizitë tek bashkimi në Shkodër. Iniciativa kur nga dhe televizionin Fontan si dhe gjum kur thiri kjo bashkimi, kjo luftetari edhe kështu që i njim ato dhim dhe ato kret patem edhe na patem shqetsim për ta kështu që me bashkatetar me klubin Radio Fontan morem një aksion që ti ndihmojmë sa do pak me t'holla. E i përshëndes gjithë, ata ba mirësa, respekt për gjithë. Sërë dhe shpërblift. Kërësena, Bojar Berisha nga Italia, po? Nga ka dhuru flamurin shumë të parë. Unë të ki flamurin, unë i përullëm, në gjoj. E falenderojmë. Faleminderës, vlajem, Zotit ashtu për e qedin. I përullëm këti gjak shqiptarit, faliminarës. I përullëm, faliminarës. Zotë i është obre qenit, ati i e tonë shqiptarëve. Edhe herë falenderojmë bujarin. Shumë falenderit. Faliminarës shumë e shumë, Zotë i është obre qenit, respekt. Faliminarës shumë për jush. Faliminarës. Unë për i kytë kam derë gjak vetëm për liri. Faliminarës miliona herë, Zotë i është tonë për e qëtët. Faliminarës. Bashkema, ki shumë, a ki me dikon që ti kontakti? Momentalisht, vetëm me komandantin tem që kam dalë të Arbonë Osmani, atë e dhajnë mas 20 sa vjetëve, aje ka ditë që unë jam i dekun, se të në ta plume që kam morën trup, aje ka ditë që jam i dekun, edhe unë s'kam pas rëtë kontaktit me te, dhe i momentin që kam dalë të Arbonë Osmani. Kontakti roa në përmjet një djali që jetë në Francë, është një malësor për i këtuit, edhe po më pytë mu njerëzove bashkim të që kje që qalën. Qalua pak, që kje tha që qalën. Unë i thosh, jam kënë një luftë, mërë dhe jem, e ka marrë dhe pluma paskarën si, i thosh, ma tepër nuk më intereson, i thosh,
për kur zonë, ajë nuk e kam ditë, se ajë djallë nonit e ka incizu qdo të zonë. Edhe, më thëtë mund ke ki pas komandan, unë i thosh kam pas komandan Klinin, aje është i Skenderajt. Edhe ka që më kam mullë telefoninin ajë, por, dhe që kërë kam po, mas një javët e më ka orë zarvit e shpia, duhet bajtë lumëtër, të Arbonë Osmani. A ty për herë të parë një teme, mas 20 e sa vjetëve e kam po komendant një teme. A ty e kam po, a ty jam malë në gjyë, por nuk u besë është arsyve. Se thosha, aj nuk është gjallë. Po që është të kërë? Komendant e Sheramet Jashari. Sheramet Jashari. Ashtë i klinës mesma e, si e dojnë kësu mos u gabusha. E, aja kënë komendant jemë. Një falenderim për të gjithë ata që e ndihmuan familjen e saj, kishte edhe Hanifja, bashkëshortja e bashkimit, e cila në shenjë respekti për humanistin Abdullah Shatrin, pati një dhuratë simbolike. Unë e qëmë Hanife Curri, jam prej Zabeli Tërt, komunës Drenasit, jetej në kushtet e vështira, borën e kam invalid, nuk mundëm e tu se jam shumë në kushtet e vështira, shtetis në një mënazgjë, vetëm njerës të mirë, Zoti i shpërbleft ata që kanë unë dyren zemër për familjen teme, i falimderej të gjithë, falimderej atë djalin që ja ka dhuru flamurin shtepis time, i falimderej edhe Radio Fontanën, që Arna ka vizitu, edhe është e pasë e ku jena të jetu, i falimderej edhe atë kretorin e madhë të Fontanës, e faliminderej me zemër që orë ma ka hapë dherë në shtepis teme, se jam nuse e Drenicës, i faliminderej këta si ka norë më më vizitu mu. E faliminderej Abdullah Shatin, edhe e faliminderej klubin Fontana, edhe e jadhërej qita për muaj në Ramazanë. Falemderit shumë. Falemderit. Zotit të kjo dhurat e jonë. Respekt. Falemderit. O që i faqën e vartë, faliminarë që i kemi orë në valjesë. Zotit shpërblerit. U larguam nga bashkimi dhe familja ti, duke ju dëshiruar shëndet dhe duke shpresuar që njerëzit e vullnetit të mirë nuk do të lënë pa ja hapur derën do njerë duke i ndihmuar kësaj familje.